E përmende këtë krahasimin me... Se s'po e vazhdoj më krahasimin me... Jo, vazhdoje, më ç'ke ti, këtu jam unë. Krahasimin me... Unë deri në 31 mars jam këtu, më tutje s'e di, po ti vazhdo. Ç'ke ti, këtu jam. Po ashtu do më zë gjumin çik këtu mua, po ti vazhdo. Edhe... Jo, nuk kam. Këtu jam. Natë. Po. Edhe... Po më thoshe që ajo nuk më vjen fare, sepse Laerti është jetë njeri kur më vjen. Po. Që nuk reagon për ty, që mua më thot tjera gjëra për ty. Po. Që s'ka ndjenjë fare për ty. Po. Dhe unë i thash, gjërat e mia që kisha për t'i thënë, thash, ti e di se si se çfarë bisedoj unë me Laertin. Po mua, më ke dëgjuar ndonjëherë të flas për marrëdhënien e Rozanës? Jo. Pse? Sepse s'të takon. Po asaj i takon? Jo, s'i takon, po. Po pse flet? Se të do të mirën. Se në fakt të do të mirën. Do që ta fitosh ti, jo ajo. Mua ma ka thënë, unë dua ta fitoj Valbona. Unë nuk pres. Madje dje donte të ikte që ta fitoje ti. Unë nuk pres që të ma dojë. Po, po, kështu më tha. Unë nuk pres që të ma dojë njeri të mirën këtu brenda. Përveç se pres nga ana jote, jo pozitivisht ndaj meje. Po. Nuk pres nga asnjëri tjetër, as nga Joci nuk pres. Po. Edhe pse unë e kam shok, e vlerësoj. Po unë nuk pres se unë, Jozi, siç e ke parë këtu në shtëpi, unë kam bërë shumë për Jozin, Jozi s'ka bërë asgjë për mua. Po. Kështu që unë nuk jam, e di ku jam, e di me kë jam e rrethuar. Po. E di se çfarë po bëj. Kështu që nuk pres që të më më dojë dhe të më vlerësojë njeri dhe të mendojë njeri për mua këtu brenda. Aq më tepër Rozana. Po.